Të dashur miqtë e Radios Ngjallja, ndodhemi në katedralen e apostullit të Shenjtë Pavël dhe Shënasit këtu në qytetin e Durrësit, bashkë me teologun e kishës sonë, zotin Dimitër Qosja. Do të zhvillojmë një bisedë rreth temës së Ngjillit që na paraqet kjo e diel, e diela e tretë e Lukajt. Dimitër, çfarë pasazhi Ngjilli lexojmë në këtë të diel? E diela e sotme na prezanton një pjesë të shkurtër nga Ngjilli sipas Lukajt, nga kapitulli 7. Që përshkruan një ngjarje të dhimbshme, një ngjarje të trisht. Bëhet fjalë për një ngjarje që ka ndodhur në qytetin e vogël Nain, na jepet emri këtij qyteti, ndërsa Krishti me një shumicë të nxënësve të tij thuaj po hynte drejt këtij qyteti të vogël, aty në hyrje të qytetit, në portën e qytetit, ndeshet me një kortezh mortor, tek vjen një grua, nuk na jepet emri kësaj gruaje, por na thuhet që ishte e ve, edhe që ka tani përcjell edhe djalin e saj të vetëm të vdekur. Një ngjarje vërtet shumë e dhimbshme, shumë e trishtueshme, e papërshkrueshme, një nën e cila ka humbur gjithçka, të vetmin shpresë që kishte, pra djalin e saj të vetëm, edhe atë e përcjell. Dhe Krishti i afrohet kësaj nëne dhe thuhet konkretisht ju dhims i afrotis asaj dhe i thotë mos qaj, shkon pran ark mortit edhe i drejtohet edhe djalit, e djalosh, ngrihu, dhe me njëherë djaloshi pra ngrihet prej së vdekurish edhe fillon të flasi. Dhe mbyllet pjesa ungjillore me njerëzit që mahniten, habiten, duke i thurur edhe lavdi Perëndis, por njëkohësisht edhe me një lloj frike. Pra, kjo është pak a shumë përshkrimi i kësaj pjesë ungjillore kësaj të diele që ne dëgjojmë. Gjithë kjo pjesë ungjillore ka domethënien e saj, ka mesazhet e saj e si pjesë ungjillore, por që nuk është e lehtë për t'u kuptuar dhe veçanërisht edhe në kohën e sotme me mentalitetin e botës së sotme, një mentalitet i cili i kundravihet besimit, që i duket patjetër domethënë gjithjeta e krishterë, gjithë jeta shpirtërore, duket një jetë pa kuptimt dhe që rend pas jetës materiale, pas një qëllim dhe pas një kuptim, duke mos menduar se çfarë pret njeriu, se çfarë është vdekja, e shumë sigurisht gjëra që ne do t'i trajtojmë në këtë intervistë. Atëherë le të flasim më gjerë për këtë pjesë ungjillit. Çfarë kërkon Zoti të na tregojë nëpërmjet kësaj mrekullie që ai kryen? Kjo mrekulli e Zotit ton, Jesu Krisht, sigurisht është një mrekulli e veçantë. Ne dim që Zoti bën mrekulli, por mrekulli të ngjallurit të një të vdekuri, këto janë veçantë. Pa tjetër e veçantë. Me gjitha të, ne tashmë e dim që në historinë e ungjillit na përshkruan për tre ngjarje të ngjalljeve të tila, dhe ma dje në fazat të ndryshme. Ne kemi tre raste të ndryshme të ngjalljeve të tila, të përshkruar në ungjill dhe madje në faza të ndryshme të vdekjeve, siç kemi rastin e djalit të ve që po e kësaj gruaje të ve, të cilit po e përcjellin për në varr, kemi ngjalljen e të bijës së Jairit apo të parit sinagogës që sapo kishte vdekur dhe kemi sigurisht edhe ngjalljen e Lazarit që ishte tashmë 4 ditë i vdekur dhe madje në varr. Për të treguar edhe njerë që Zoti është ai cili ka pushtet e të gjithë fuqishëm, është ai cili mund të ngjalli pra edhe të vdekurit. Sigurisht nuk është e letë për të konceptuar të gjithë këtë mrekulli, por Zoti kërkon të na përcjellë disa mesazhe të rëndësishme nëpërmjet kësaj mrekullie dhe të gjitha mrekullive të tij, që Zoti vjen për jetën, është ai cili inauguron jetën dhe natyrisht duke futur dhe konceptin e ngjalljes, duke e përshkruar tashmë vdekjen si një gjumë. Këto janë të gjitha të reja në konceptin e krishterë dhe të botës, por fatkeqësisht shumë filozofi të ndryshme, shumë ndoshta dhe fe të ndryshme, të cilët nga njëra anë e pranojnë vdekjen si një fakt të pamohueshëm dhe ndoshta thurin dhe ato filozofitë e tyre apo me besimin e tyre përcjellin një mesazh të ngjalljes, por krishterimi nuk është thjesht për të përcjell
thjesht një mesazh të ngjalljes dikur, por për treguar që Krishti është ai personi i cili ngjall dhe është vetë ngjallje, duke pohuar vetë unë jam jeta dhe ngjallja. Kjo është e veçantë që e bën krishterimin në botë, që vetë Perëndia tregoi pra Krishti në këtë moment nëpërmjet ngjalljes së djalit të kësaj gruaje të vet, tregon që ai në personin e tij pra jepet kjo garanci për ngjalljen. Është ai personi i cili ngjall njeriu, është ai i cili inauguron jetën e re. Këtë fut njeriu në këtë perspektivë të kësaj jete të re. Ne kemi nevojë pikërisht për këtë shpresë që jep Krishti. Kemi nevojë për këtë besim që përcjell Krishti. Mos harrojmë që apostoll Pavli thotë gjithë besimi ynë qëndron mbi themelet e ngjalljes. Prandaj kjo histori nuk është thjesht për të na treguar pra vetëm këtë element të ngjalljes. Sigurisht ka edhe elemente të tjera, gjithë kjo mrekulli, gjithë ky përshkrim i kësaj ngjarje për të na treguar edhe një herë që Zoti është ai i cili vjen dhe ngushëllon, në momentet më të vështira, ndoshta kur kjo nën ishte krejtësisht e dëshpëruar, por të thënë që asnjë njeri nuk mund të humbasi shpresën e tij sepse Zoti di të vijë në momentin më të vështirë për njeriu, për të dhënë ngushëllimin e tij. Dhe pikërisht ju gjend kësaj nëne të vetmuar tashmë, ndoshta të pashpresë, krejtësisht të dëshpëruar, ku nuk ekzistonte asnjëri tashmë i afërt, se nuk kështu na përshkruhet në gjithë. Nuk ekzistonte tashmë njëri i afërt për këtë grua. Kështu që Zoti vjen dhe prek të grua, e ngushëllon këtë grua dhe ja dhuron djalin përsëri asaj. Janë të rëndësishme këto mesazhe në kohën tonë veçanërisht për të ngulitur dhe për të fuqizuar besimin tonë tek ngjallja e Krishtit. Kemi nevojë si komunitet të fuqizojmë besimin tonë tek ngjallja, për një ngjallje shpirtërore, për një ngjallje të vlerave, për një ngjallje të besimit, për një ngjallje të raporteve me Zotin, për t'i dhënë mundësinë jetës tonë për përjetësinë. Askush nuk mendon çfarë bëhet me vdekjen. Çfarë presim? Kush është destinacioni ynë? Krishterimi sigurisht i jep një përgjigje të gjitha këtyre, dhe nëpërmjet Krishtit sigurisht. Ndoshta thash filozofi apo dhe fe flasin apo kërkojnë që ta pajtojnë njeriu që thjesht me vdekjen. Krishterimi nuk pajtohet thjesht me vdekjen, por krishterimi pajtohet me jetën dhe thirret që të përballet dinjësisht edhe me vdekjen si një proces që nuk është fundi i vdekja, por është jeta dhe jeta e përjetshme. Ky është kuptimi që solli Krishti me këtë ngjallje, me këtë mrekulli, por edhe me vetë ngjalljen e tij, duke shkelur vdekjen me vdekje. Ky është mesazhi krishterë në botë dhe në mënyrë të veçantë i ortodoksisë që e shpall triumfalisht në festën e mrekullueshme të Pashkëve. Në fund, pjesa e Ungjillit na tregon që njerëzit, të cilët pan këtë mrekulli, ishin ata dëshmitarë dhe prezent aty, ju hyri frika, thotë Ungjilli, dhe fillon të lavdërojnë Perëndin. Doja të flisim pak për këtë, ju hyri frika. Çfarë është kjo frikë? Frika ndaj Perëndisë. Çfarë nuk kupton kjo? E vërtet, në pjesën ungjillore na thuhet pikërisht kjo që njerëzve u hyri frika dhe pastaj thuhet edhe lavdëronin Perëndin. Ne dim që në një aspekt i frikës është ndeshje tek njeriu i cili ra në mëkat. Ne dim gjithashtu që teologjia jonë flet hapur që vdekja është një misteri frikshëm, një misteri tremshëm. Por këtu sigurisht nuk bëhet fjalë thjesht për këtë frikë të cilën njerëzit, por bëhet fjalë për një element tjetër të frikës, për një dimension tjetër të saj. Mendoj se është dimensioni i respektit ndaj Perëndisë, sepse thot, po të shohim fjalët e lidhura njëra me tjetrën, thot, njerëzit pan thot që duket një profet i madh i vizitoi ata, edhe i thurin lavdi Perëndisë. Mendoj se është ky element i kur flet kjo pjesë ungjillore për frikën. Por përpara se të flasim për këtë element të frikës, pra në kuptimin e respektit, ne mund të themi vërtet njeriu i cili nuk ka besim tek Zoti gjithmonë është gjithmonë më i frikësuar, gjithmonë më i trembur. Ne dimë që vdekja fizike
sillet e rrotull e njeriut në çdo moment, askush nuk mundi të shmanget kësaj. Por Zoti erdhi pikërisht edhe për këtë element tjetër që njeriu thot, siç thotë apostull Pavli tek kapitulli 2 i Hebrejve, duke na thënë që erdhi që të mposhti e frikën, thot, madje edhe frikën e vdekjes. Gjithashtu ne thirremi që të përballemi denjësisht me këtë fenomen, duke pasur parasysh atë ngushëllimin që na solli Zoti se ç'është vdekja. Dhe të mos i trembemi asaj si fenomen, por të shohim tek Zoti dhe të shohim tek cilësia e jetës. Të mos mundohemi që të zgjatim vitet tona të jetës biologjike, por të shohim thelbin dhe cilësinë e kësaj jete. Dhe Zoti erdhi pikërisht për të shfaqur në botë dhe për të thirrur njeriu në këtë cilësi jete, një cilësi jete me Zotin dhe një jetë e cila ka në thelb të gjithë këto elementet, si dimensionin shpirtëror, ashtu edhe atë biologjik dhe fizik. Nëse do ta shohim në këtë këndvështrim siç e shikon ortodoksia, mendoj se këtu ne mund të vim ke elementi tjetër i rëndësishëm që e fuqizon këtë përballje të njerëzit ndaj vdekjes, që është ajo frika e Zotit si një respekt, frika e Zotit si një urtësi, si një dituri, ashtu siç thot në fjalët e urta në kapitullin e parë 1:7, pra na flitet pikërisht që frika e Zotit është fillimi i diturisë, fillimi i urtësisë. Ne kemi nevojë për këtë urtësi me praninë e Zotit. Kemi nevojë për këtë dituri hyjnore dhe Zoti vjen si një dritë tek njeriu që të hedhë dritë edhe mbi vetë gjithë fenomenet e jetës, mbi gjithë këto element për të parë këtë raport kush është burimi i jetës. Dhe ne dimë që Zoti është burimi i jetës. Tek ai du të fuqizohemi, tek ai du të ndërtojmë gjithë mençurinë tonë, gjithë diturinë tonë për të përballur ndaj çdo fenomeni negativ, ndaj mëkatit që sjell vdekjen, ndaj vetë vdekjes shpirtërore, ndaj mentalitetit materialist i cili e ka njeriu e ka zhveshur nga të gjitha elementet, nga të gjitha vlerat, nga gjitha domethënia e shpirtit të tij. Prandaj gjithmonë mbetet një pyetje për të gjithë ata: për ku shkojmë? Kush është destinacioni ynë? Çfarë ndodh me jetën e njeriu? A na pret vdekja apo na pret jeta? Nëse ne do të kërkojmë pikërisht kush jemi, nga vimë, do të kuptojmë vërtet që ne vimë nga Zoti dhe jemi thirrur që të bashkohemi përjetësisht pra në jetën me Zotin dhe jetë thjesht të jepemi vdekjes atje të një asaj vdekje pa shpresë. Dimitër, unë falenderoj edhe në emër të dëgjuesve dhe shikuesve të radios Në Qallja dhe rrjeteve tona sociale. Urojmë që mesazhet e Ungjillit të kësaj të diele me të cilën ne u njohim së bashku të na japin shpresë dhe të kemi mundësi që të ecim përpara me fuqinë e ngjalljes që Zoti Jezu Krisht na dhuron. Uroj dhe shpresoj, duke pasur parasysh këtë mesazh që ju ftoni, edhe duke pasur gjithashtu kurajon që ne jemi të thirrur të mposhtim frikën e vdekjes, për këtë na ka thirrur Zoti, në personin e tij i cili shkeli vdekjen me vdekje dhe të përqafojmë jetën dhe cilësinë e saj, i jetë me Zotin. Faleminderit.